të menduarit pozitivisht dhe të qëndruarit të motivuar, teksa zgjoheni, do t'ju bëj të keni një fokus më pozitiv në këndvështrimet tuaja dhe kështu dita do të nisë mbarë. Fillimisht mund të hidhni në letër atë pikpamje që ju keni dhe arsyet se pse ju dëshironi të përmbushni atë qëllim. Përgjatë këtij momenti, mbani një listë me ato se çfarë juve ju bëjnë të qeshni. Besoni ose jo, një nga mënyrat më të mira për të mbajtur veten të motivuar vjen duke instaluar automatikisht në telefonin tuaj aplikacione frymëzuese. Gjeni pak qetësi brenda një dite të vrullshme plot me impenjime, duke qëndruar ulur e duke dëgjuar muzikë relaksuese që ju fal qetësi, por edhe përcjellin energjinë tuaj të momentit. Muzika shërben jo pak si ngushëllim, por edhe si një mënyrë për të ndryshuar sensin tuaj të humorit. Të jeni të drejtë me veten do të thotë arsyetoni. Edhe kur gjendeni duke justifikuar veten, mjafton të bëni korrigjime në vazhdim. Mos harroni, bëni diçka të cilën ju vërtet e pëlqeni. Vetëm kështu, angazhimet tuaja do të duket sikur kalojnë pa u ndjerë. Raportet pozitive që krijoni në punë, shoqëri apo familje ndikojnë pozitivisht në gjendjen tuaj dhe në bashkëbisedime të shpeshta mund të jenë një shtysë e mirë për të parë gjërat me këmbë në tokë. Mbi të gjitha, mos harroni se nëse jeni dashuruar, telefononi mikun apo miken tuaj të zemrës. Një shëtitje në breg të detit apo kudo rreth rrotull shtëpisë tuaj, një pije, një veshje e cila ju bën të ndiheni mirë, një libër apo një ushqim i gatuar nga ju për të afërmit tuaj do ju bëjë të ndiheni pozitiv, por edhe ata që ju rrethojnë. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Gota News për fakte dhe kuriozitete nga gjithë bota.